Në ndërim të heronjeve Halil, Meta, Qamil, Isa dhe Enver Olluri në fshatin Krojmir të Lipjanit të Shtunën është ngritur një lapidar. Babai i Halil Metës rrethën për të kënë fjalët e fundit të të birit. Me lot në sy, Nezir Meta kujton fjalët e fundit të të birit Halil Metës, i cili u vra nga forcat serbe më 22 maj të vitit 1999. Ja ka lyp do bok, më ose zvet. Edhe që ka me buk, a dal me edhe unë, ka lufta ka njës. A që në gurin, ku a vëra sëtë, u njës lufta. E ka lëmë buken, asë se ka thëmë hangër, asë i ka shuhëre. A arë dhe i ka marë rushtrijen. Edhe a shku atje në gurin, gurin atje a shkunën, e këdhe ka liftuhe me ta, edhe kështë pas dekën, i shkanë vëravati. Në ndërim të Halil Metës dhe tre dëshmorëve të tjerë, Qamil, Isa dhe Enver Olluri, në fshatin Krojmir është ngritur lapidari i tyre. Kryetari Lipjanit e tha se është detyrim i secilit që ta dërgojmë në vend amanetin e tyre. Por është ditë e veçantë sepse në ditët e tila nuk është obligim vetëm vizita, vetëm homazhi, po është detyrim i yni i përjetëshumë. Të përkullimi me ndere me respekt nda e tyre që dhan jetën për ditët e sotit, për lirin dhe pavarësinë e vendit tonë. Njëri ndër bashkëluftëtarët e tyre, i cili edhe vetë kishte mbetur i plagosur, tha se më 14 vjetor të vitit 1998, kur serbët i kishin dalë në prit, luftimi kishte zgjatur tërë ditën. Po ne pas që kishim marrë një rrugëtim për bordur armatim, për të kalu kufinin, pas disa dite jemi këthy prapë nga Shqipëria me armatim, dhe gjatë rrugëtim, një rrugëtimit të i për gjatët, mundim shumë në një moment kemi has një prit të forcave serbe, dhe gjatë një betejet që mund thëmë liri shumë të përgjakshme, ka nëra 21 dëshmuar në mesin e tyre Isa Qamili dhe Enveri. Organizatorët e këtij manifestimi falënderuan të gjithë kontribuesit, e në veçanti ata nga diaspora, të cilët mundësuan ngritjen e këtij lapidari në fshatin Krojmir, në afërsi të shkollës e cila mban emrin 4 dëshmorët.